Përshëndetje vëllezër dhe motra. Qytetarë Tiranës dhe mbarë Shqipërisë. Kjo është protesta më e madhe që ka njohur ndonjëherë historia. Kjo është shenjë e revoltës më të madhe popullore ndaj një regjimi. Rama ik! Rama ik! Rama ik se nuk përballon revoltën e popullit ndaj te dhe bandës tënde. Rama ik! Ne sot po bëjmë një muaj nga dita kur ju, qytetarët e Shqipërisë, populli shqiptar, vendosi të shkruaj historinë e vetë. Është dita kur këto zyra, ky kryepandit që është i strehuar aty, mori një mesazh, dhe mesazhi çdo ditë më shumë kumbon: Rama ik! Rama ik! Rama ik! Se ti nuk mundesh të rrish më në atë karige. Ti mund t'ikësh kudo, po je i rrethuar. Kudo që shkosh, je i rrethuar nga revolta e popullit tënd. Je i rrethuar nga përbuzja, nga përbuzja e qytetarëve tu, që i ke shkel, i ke dhunuar dhe i ke varfruar. Rama ik! Rama ik! Rama ik! Vlezër dhe motra, kjo protest do tjetë marshim, në ndiqni, do tjetë marshim, sepse ne do të tregojmë që din protestojmë, ne do të tregojmë që përfaqësojmë vlerat tua e vlerat e qytetërimit, ne do të marshojmë, kjo protest do jetë marshim. Rama ik! Rama ik! Rama ik! Në ndiqni, në ndiqni në këtë marshim proteste, në këtë marshim revolte, ndaj bandës dhe korupcionit, ndaj kryebanditit. Rama ik! Rama ik! Rama ik! Rama ik! Populli ka fol! Rama ik! Nuk përfaqëson dot ti shqiptarët më! Rama ik! Rama ik! Në ndiqni vlezër. Rama ik! Rama ik! Koha e fjalëve ka mbaruar. 16 shkurti ishtë dita kur koha e fjalëve mori fund. Është koha e veprimit qytetar. Rama ik! Në ndiqni! E morët vesh apo jo? Protest, marshim proteste! E morët vesh! Marshojmë protest ndaj bandës! Prepara! Prepara!